Si u çu sot me sabah, më boni mu kuku po e keqe, po e shëmtume, tha, koke tha pa grem, tepër tha e shëmtume. Kush? Ky më mu. Apo leta. Po tepër sa mi ka marrë ato shminka që mu dukun e sa ma e keqe. Tepër tha e shëmtume, thash ti edhe fetar, edhe të ma kesh fizikën, a? Ama shumë, shumë gjeste të mirë, bre, që shumë mja Po dhe nëse jam e shëmtume jam për veti, që bënë ty nëse më shduhet. personale nuk, nuk, nuk s'ka po, drejt po, po, fizikun, po thu vitit fetar, mja kesh fizikun dikon, a? Jo, jo. Po që së fetar me pesë ku namazi fal? Qa shafat rrugë bëj shrem, ta së më një unë Po, ky që e paragjykon njerë, a? Kush? A? Ky që i paragjykon njerë? Po, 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 po. Ani mirë shumë. Po pra, një fetar nuk paragjykon. Mu ma boni tha, s'po këshysh, tha pa grem, tepër e keqe. Oh! Tepër tha e shëmtume, ma boni mue. Serio? Po mre, që e ka një të tjere, ka një. Pak ma herët unë ja bona shpethu veti ti fetar dhe pja u kesh fizikun njerëzve. Po, kjo ka dërë me qitë jashta, jashta sistemit, po, ka dërë me qitë kjo. Po, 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 sa si pula heqë. Po, po, kastile, kastile kanë futë. Po, po, plus që pike, ja kish bo atina, tha, na nitmi me shkurt në prej jashtë, e këna bo tha loj. Jo, thash me mu, një minut ty të ka me nejt me mu, po qatë fotografi që ke bo. Edhe janë dëshmëtar ata... Jo, jo, vëlla, kësa i pari tha që veç njerë të ka takue. Jo, jo, mos me mu ka nejt kurrë. Po qatë fotografi ka bo në televizion, kur kena ku musafir dytë në një televizion. Për ndryshe se kom pa kurrë. Qa mendimi ke për shkurta që u zuri me mua? Po si, a e njeh Po ma ka keqpërdorë fotografin 5 vena, me lloj lloj shkrimi. Me lloj lloj shkrimi, as e kom sha, as e kom vendu, as e kom bo keq. Normal që reagoj. A mo qysh, Normal që a reagoj. mo qysh ta ka keqpërdorë, në çfarë mënyre? Po shkrimet, shkrimet i ka lonën, domethënë shkrimet i ka shkru për keqkuptime. Shembull, një herë e ka shkru, e ka qitë fotografinë, ku jemi kon aty se s'lejohet televizioni me përmend emri, e ka e ka shkru do të jemi në Big Brother VIP Kosova, Albania, e ka lënë fotografinë me mu që të me kone bashkë me këto këmi. Pa pas me mu kurgjo hiç. Ato unë ben Allah bëj që Jo, që bjen kur mje... kundërshtim me rregullat. Po kundërshtim me rregullat, plus ky s'ka pas kurgjo dhe kun aut as të as kurgjo, po. Jo. E, e Po ku e ka para. drejtën ai? E dyta, Jo, jo, gabim është. njëjtën fotografi, njëjtën Kush do fotografi, qenë qështu në kafe, pse qështu kafe, unë më me një moderator, ky më ka ardhur prej mbrapa dhe shpak bëm bëma një foto me shkurtën, në telefoni u kon i moderatorit. Unë ja thash edhe dje pret, jam veç reagua mrenda sekondave. Dytën e ka bo shkrimin, që e ka bo mikja ime e dashur, a është e vërtet se është e punësuar në dy televizione, i ka cek televizionet. Njerëzit u i thonë, qysh ka mundësi ti nëse ki mike dhe s'pe din ti në cilin televizion, që dhe me kjo po dal për ditë në televizione. A vëden, e ti mas e ki mike, ti dush me ditë vetë. E ka lon aty shkrimin mike. Unë ja bona, thash ti s'më ke pas, s'më ki, as do të më kesh mu mike, kur. Shkrimin e tretë, apet e ka bo, i të dashur tha publik, tha dëshirojnë ata me ditën, a është a kjo psikologe, a çka është që mediat i japin aq shumë hapësirë televizive. Qa të intereson ty mua më japin mediat hapësirë televizive, jo? Vëllai, Tani edhe një vend tjetër ka shkru për produksionin, që ja përmena dje. Vëllai, unë veç një sen e di, ki qaq fort kemi ra pishmoni që hiq të mrendën, që ka me lyp sa ma shpejt me dalë jashtë. Dje më tha mu si Shyrete Behluli po dokesh, a më tha në prezencë tuve. A, një kompliment është. Da. Sot më tha tepër e shëmtume je, po më tut. Ua, të mërshme. Po më tut, tha. Po dhe nëse unë, unë e di që s'e me bukur. A mu qatë zotin ka Shumë thonë. mirë, Ama le jo, të Po si, si, pse shpreh, si shpreh kështu? Po, Qysh jo shpreh s'kom kompleks unë. Nuk ka punë kompleks, ku, ku, në çfarë pasqyre je tu pa ditë që nuk nuk qenë këtë femën e bukur. As mos më dëgjoj këtu. Ama çka, jo, jo, unë barëm, barëm ti mos mos më çudit. I lënë ashtu si që ki marrë. Ti barëm mos më çudit, qysh nuk je e bukur, a je mirë çka tu fol shkurte. Po, qëre, unë mendoj që mirë keq Nga modestia ndoshta je tu e thonë. Jo, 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 s'kështu se ndjej veten. Nuk ka femën të keqe, gjinia e bukur llogariteni. Çka janë këto fjalë? Ja, po qa me bo? Shumë bukur veshesh, shumë e lezetshme je, shumë e mirë je, përderisa Po, më je me tut, tha. kohë, me dur, me tona të mirat, Ç'ku problemi që nuk, nuk mundesh me qenë e bukur? Po më tut, më Si tha. kukla jeni, krejt. Po më tut, tha. Tepër shumë të më tha s'të kisha njoft. Tha mu, s'të kisha njoft, tha. Dolce, femën të keqe nuk ka. Shi, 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 sa, sa të kriju i bre. Prandaj edhe quheni gjinia e bukur. Me i e kam, e? Anive i, bro. Me se shkruj me jë, se ngatrojnë shpesh. Me i. Na Ilir. Kustra. Ibro, a ma bën një nder? A ma bjen një shishe ujë? Allah, shivini të flet, diçka. Aj. Qanë prej gjumit, bre, qanë prej gjumit. Qanë prej gjumit, Po. baba, baba 400 pombe i ka bu. Me sa patric. Edhe pa unë bu. Luk, Sa mirë pa. që je motivum për sport. Shka me bo më i shkurtë, Po duhet ti me majt për vetën mirë, pak. po ti për mirë. Sa të mirë i bele... Po po veç kjo shumë shprehje Shka me mirë, thë? me majt vetën. Mirë, jo, shumë mirë. Shprehje mirë. Sa sa... Gjumasha më qova fleta. Ku je shpirt? Ti e din? Po, po. Na krejt pe dim. Kam duket e kanë shu komën sot? E kanë shua? E kanë shu sot a? Se pas në E kanë shu. Po normal që keni një, se keni qenë gjumë. Ti e din? Allah, si pianis alarmi, unë e fili spic në komë. Borki, borki. Ose stomak. Knaqën sa da. Kemi ke zbriti këna pa. Shumë. Dolce, per favore, un Io non c'ho asnjë. espresso më? Ah, o tani, o, e do bëj aty. Apo në arta? Dai, se Apo në arta? tani sa më bëri kopanet. Njëri ma i urtë Dai, që do shpe. të çoj. Që s'bën dom për kur gjo. Ma kingin. Edhe shumë Dai, kom shumë. respekt për këto. Mojnë mand, kena i Dai, vazhdu do të qenë Është, edhe jashtë. është shumë person për me Kafe. pas respekt për ta. Është karakter i veçantë. Do Dhe kafe. që ato e kom vlerësu për ditës Ky parë. kom do këtë Dai, çifti si kina se as më më lidhe prej se sa kopanet. shkel. Qa që e ka Po, ky është ndërgjegjen i e madhe shkollun dhe si bën motër, dom i shkollun, i trajnun. shumë. Nuk mirret si na si kafshë. Unë dje, dje i kom thonë, thash halal gjini nanës, edhe halal thash gruja që të ka thash në krah. Halal, për të mira. Kush është çfarë kafe po pin? A ma bën edhe më një, please. Ja. Më mirë se ai s'ka. A po ma bën? Të lutem. Espresso. Macchiato, per favore. Per favore. Le mu të shkruaj diçka. Të lutem kontrolloj mikrofonin. Ibo, Pa tjetër, Apo më len mu me shkruaj do ta diçka? kontrolloj mikrofonin. She artiste, she. Ishte kënë, se cili bëjnë është me shku diqa. Po, ish pas një kujtje. Të njëjtën. Muzikën e ke shumë të fortë. Ja kanë lëshu sot, kom kësi me thonë. Edhe më ka pëlqyer ajo thonja që ka pas del ku del. Apo i bro? Del ku del, a? S'po një, nuk koncentrum. Artist.